specialiste Blendi Klosi, do të ndjekim tani. Është kongres zgjedhor, ku do të zgjidhet asamblea e re kombëtare e Partisë Socialiste, por unë do të jem me flak, por do të ketë diskutime të bazuara në vizionin e vizionit të gjithë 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 është figurë njohur politike, njohur si asaj zone, asaj në Ukrainë, dhe pashu vjen nga një disa përveja elektorale, gare elektorale, cilat e kam përveja.